L'Albanie, c'est l'exotisme, mais ici le cliché touristique. Shqipëria është një vend ekzotik, por pavarësisht klishes turistike dhe faktit që ka pranuar futbollin, gjithçka në këtë vend shfaqet e trishtuar. Që nga viti 1944, populli pret që të lëviz pas hapjes së portave. Gjithçka që të ofrohet nga Shqipëria është një shoqëri pa klasë. Edhe një sistem që ka dënuar të gjitha llojet e feve, duke i kthyer ambientet e kishave dhe xhamive në ambiente sportive. Në këtë vend ku doktrina që mbizotron është marksizëm-leninizmi, sporti është bërë impenjimi kryesor, edhe tashmë mund të thuhet se në Shqipëri ai është interesi të gjithëve. Para tre ditësh, në Vlorë, në qytetin e vogël Buzë Adriatikut, ekipi amator i flamurtarit është përballur për Kupat e Europës me ekipin miliarder të Barcelonës. Pas minutës së 16, u vërtetua se sporti është demonstrimi më i bukur dhe njëkohësisht vitrina si dhe mënyra për të dalë nga izolimi. Sporti në Shqipëri, sidomos futbolli, është vënë në qendër të interesit superior kombëtar, ashtu si edhe në Gjermaninë Lindore. Shqipëria është duke demonstruar se sportin e ka prioritet kombëtar, kështu që sporti prezanton triumfin me anë të ngjyrave që vinë nëpërmjet tij. Une priorité nationale pour mieux se faire connaître en faisant triompher partout les couleurs du pays. 4 novembre sous les regards d'Enver Hoxha, le père du. Më 4 nëntor, në nënvështrimin e babait të vendit Enver Hoxha dhe pasuesit Ramiz Alia, ekipi flamurtari të Vlorës po përpiqet të triumfojë ndaj Partizanit të Beogradit për të ngritur pesh gjithë popullin shqiptar. Premier but, la défense jugoslave craque. Siç edhe shikoni, mbrojtja jugoslave thyhet nga sulmi shqiptar. Dans le stade, c'est du délire. Por këtu jemi vetëm në fillim. U desh goditja e dytë për ta nxjerrë ekipin jugoslav jashtë garës së Kupës UEFA. Në turin e dytë, flamurtari do të mposhtë edhe gjermanu lindorët e skuadrës së Wismut AUE, dhe më pas i vjen radha të turpërohet edhe ekipit miliarder dhe profesionist të Barcelonës. Déjà se profilait l'ombre menaçante des professionnels milliardaires du FC Barcelone. Të mundur 4-1 në Barcelonë, shqiptarët nuk kanë shumë iluzione për kualifikimin. Dhe ja, në minutën e 15, Kushta prezanton emrin e panjohur të Shqipërisë. Et à la 15e minute, ce but de Kushta représentait un peu l'honneur sauvé de l'Albanie. Flamurtari 1, Barcelona 0. Çast emocional të dashur telespektatorë këtu në stadionin Flamurtari pra. Shqipëria është një vend i vogël me 3 milion banor që vijon të jetë i izoluar ndaj perëndimit. Por ky vend bën futboll të mirë duke mundur ekipet e Europës perëndimore, pavarësisht se në sportin e këtij vendi ka dominuar ideologjia dhe doktrina marksiste-leniniste e llojit stalinian. Un système de société qui se réfère directement à la doctrine marxiste-léniniste, à la sauce stalinienne. Futbolli profesionist kërkon kushte ekonomike për të bërë gjë që ne nuk kemi mundësi. Por gjithsesi unë mendoj se ne ja arritëm të fitojmë falë përgatitjes teknike të lojtarëve. Les propos de l'entraîneur Leonida Kurri font bien prendre conscience des liens étroits qui. Ky vend, sa ka të zhvilluar sportin, aq ka edhe politikën, por vetëm sporti do t'i krijojë mundësinë e kapërcimit të kufive. Dhe nëse çdo gjë shkon mirë, sporti shqiptar do të jetë një vitrinë e bukur, duke dhënë imazhin e një shoqërie surrealiste. Il faut gagner pour se faire connaître. Ata duhet fitojnë për të bërë të famshëm, por mbi të gjitha duhet fitojnë për krenarinë e vendit që e ka priardhjen nga heroi i tyre kombëtar, Skënderbeu. Progresi i sportit shqiptar është i pakontestueshëm, jo vetëm ai i ekipit kombëtar, por edhe i klubeve. Kjo është realizuar falë një politike të nisur që nga viti 1968, të praktikuar në të gjithë vendin. Fëmijët futen në klasa sportive që në moshën 8 vjeç, janë gjithsej 3.000 nxënës nga 8 deri 14 vjeç, që stërviten në klasa futbolli nga 6
deri në 10 orë në ditë. Ata janë të përfshirë në 40 klube që do të jenë e ardhmja e futbollit dhe e ngjyrave të Shqipërisë. Pes nga këto klube e kanë kaluar turin e Europës, ndërsa përsa i përket Apolonis, a i është klubi një qyteti me 50.000 banorë dhe kjo do tjetë ndeshja e parë europiane për ta. Është një ekip që arrin të grupohet mirë kur humbet topin, bëjnë kundërsulme shumë cilësore me ndihmën e qendërsulmuesit Majaci dhe të sulmuesit të Diaz Stroni. Ja pra, që lojtarët e Auxerre-it janë të paralajmëruar, Apollonia është një ekip si të tjerët, por që nuk duhet nënvlerësuar. Formacioni i ekipit nuk ka ndryshuar nga stërvitja e javës së kaluar. Të gjithë janë njohur me listën afishuar në Lille të shtunën. Kundërshtari duhet njohur më mirë se vetvetja dhe mendoj se kjo pikë e dytë është më e rëndësishme. Et ça, je pense que ce deuxième point est très important. Plus dur que prévu et il a fallu une première mi-temps. Ekipi shqiptar ka mbërritur vonë në Francë. Avioni është ulur në aeroportin Charles de Gaulle në orën 20:30. Menjëherë më pas, ata janë nisur me autobus për në Auxerre, ku kanë mbërritur në mesnatë. Shqiptarët duhet të njihnin stadiumin, por edhe ndriçimin, pasi e kishin ndeshjen e parë jashtë vendit. Në stadium janë të pranishëm 11.000 tifoz. Gjithë tifozë të Auxerre-it. Që në fillim topin e ka marrë Legji dhe kjo aksion i minutës së 11 mund të kishte përfunduar me gol. Oto Kore, pastaj Matizi, një goditje e Bejevja dhe portieri pret. Catalano est présent. Ekipi Auxerre-it qëndroi tërhequr për 10 minuta, pastaj erdhi një korne i Shifos. Catalano është aty për ta gjuajtur, topi shkon te Boli, më pas te Guerrero që gjuan. E rimarje me koke Bejevja dhe Basil Boli me të majtën realizon golin e parë. E shohim edhe një herë këtë gol që ka gëzuar shumë kapitenin e Auxerre-it, i cili sapo kishte mësuar këtë pasdite lajmin e lindjes së vajzës së tij. Por nëse lojtarët e Auxerre-it mërziten shumë për raste të humbura, si ky që po shohim, pas kësaj goditje nga qendra të Shifos për Guerrero, ose edhe një rast tjetër i ngjashëm më vonë, bën që ekipi të mbetet në avantazhin e vogël të fillimit. Por edhe në minutën e 33, një goditje me koke topit nga Bejevja dhe goditje e kontrolluar e Shifos nuk ja dolën. Rien n'était donc résolu à la mi-temps. Ne ishim pak të emocionuar sepse e dinim që kishim përballë një ekip të përgatitur e nuk patëm shumë fat, por e dinim që do të luanim më mirë në pjesën e dytë e do të shënonim shumë gola. Me të thënë me të bërë, Guerrero shton forcat duke marrë një goditje këndi. Kornja gjuhet nga Vajerua dhe realizohet goli i dytë. 6 minutë à peine après la reprise. Shqiptarët detyrohen të hapin mbrojtje. Një aksion i fortë i Kovac, i cili e mban topin me qëllim ose jo, dhe pastaj pason te Bejevja, që shënon golin e tij të dytë. Kishim një lloj motivimi që të bënim sa më shumë gola, pasi në pjesën e parë bëm shumë gabime. Është sërish një aksion i Bejevja që ndihmon në realizimin e golit të katërt. Ishte një goditje e bukur nga e majta, një pas perfekt në qendër dhe shqiptarët ndëshkohen me golin e katërt. Pra jemi 4-0, vetëm 10 minuta para përfundimit të ndeshjes. Një aksion i Kovac që mund ta humbiste topin, por aty në zonë ndodhej Guerrero që shënoi golin e pestë, që jep ekipit sigurinë plot përpara se të bëjë udhëtimin përtej Adriatikut. Shqipëria është një vend misterios, një vend që nuk njihet mirë dhe duket sikur ndodhet në fund të botës. Kjo, sepse kufijt janë të mbyllur. Prej 10 vitesh asnjë kamera e televizioneve franceze nuk është lejuar që të hyjë në këtë vend. Para disa kohësh, 20 gazetarë të huaj u refuzuan që të hyjnë në territorin shqiptar.
Il a donc fallu un match de football. U desh ndeshja mes ekipit francez Shpresa dhe ekipit shqiptar Homolog, një ndeshje miqësore kjo, që na mundsoi t'i hedhim një sy Shqipërisë, të njihemi me Tiranën si kryeqytet dhe sportin që zhvillohet këtu. Rrugës për në hotel jemi bashkë me lojtarët tanë duke përshkuar këtë pejsazh të panjohur. Ne jemi pionerët e parë, pasi kemi shansin të jemi të parët që të vizitojmë këtë vend, dhe për ne ky është një privilegj i madh, sidomos kur mëson se si shumë personaliteteve u është refuzuar vizita. Shqipëria është një vend që vendoset midis Jugosllavisë dhe Greqisë, dhe që ndodhet në gadishullin e Ballkanit përballë Italisë. Një vend me 28.000 km² dhe një popullsi 2.7 milion banor, ku 300.000 ndodhen në Tiranë, që është edhe kryeqyteti i Shqipërisë. Arrim në hotel, ku na pret një grup të rinj. Na shikojnë me çudi dhe habi, sidomos lojtarët francezë, të cilët kanë flokë të gjata. Kjo aty u duket si diçka e re. Këta të rinj do i gjejmë edhe në stadiumin që ka një kapacitet prej 40.000 vendesh, ku dhe do të zhvillohet ndeshja midis Shqipërisë dhe Francës. Më shumë se 10.000 spektatorë kanë prerë biletat edhe pse ndeshja do të transmetohet direkt në televizionin kombëtar. Dhe kjo do të thotë se në Shqipëri futbolli është sporti numër 1. En football, l'Albanie a un point de commun avec la. U desh kjo ndeshje për të kuptuar se shqiptarët, edhe pse kanë të ndaluar të luajnë jashtë vendit, nuk duan që të konsiderohen si njerëz që nuk marrin vesh nga futbolli. Cette rencontre nous a permis donc de constater que les Albanais, s'ils n'exportent pas leur football, ne doivent pas être considérés comme des sous-développés de ce sport. Pavarësisht rezultatit që doli barazim 2-2, shqiptarët që kanë nivel amator treguan përgatitje fizike dhe teknike që ka premisa që një ditë të tentojë të kalojë në planin ndërkombëtar. Si sukses i parë i madh në rangun ndërkombëtar, ruhet rezultati i Partizanit të Tiranës, ekipi ushtrisë që ka mundur Celticun e Glasgow me rezultatin 1-0. Shqiptarët gjithashtu dëshmojnë se e njohin edhe futbollin francez, sidomos fal kampionatit botror të vitit 1982, të cilin e kanë ndjekur në televizion. Madje ata njohin edhe disa nga futbollistët, si Platini, Rocheteau apo Trezor. Il vous citera aussitôt Platini, Rocheteau, Trezor, des joueurs qu'il connaît peut-être aussi bien qu'un français. Depuis le 29 novembre 1944, që nga 29 nëntori vidit 1944, kur Shqipëria u çlirua nga pushtuesit gjerman, Partia Komuniste ka bërë përpjekje për të ngritur një farë strukture sportive. Enver Hoxha, kreu i kësaj partie dhe hero kombëtar, ka reformuar një sistem komplet të arsimit të ndërthurur me sportin. Madje 2 orë në javë sport është i detyrueshëm. 2 orë de sport hebdomadaire est obligatoire. Et quand on dit obligatoire en Albanie, ce n'est pas comme en Shqipëria, ashtu sikur se në Francë ekziston një institut kombëtar i sportit. Pour un petit bobo. Fal televizionit shqiptar, ne kemi një autorizim që të hyjmë dhe të filmojmë. Por në këtë institut, shohim një klasë sportive që merret me informacion politik. Ata mësojnë gjithë shka rreth partisë, si është krijuar ajo, si dhe marrin leksionet të doktrinës. Kjo sepse politika është pjesë e jetës së tyre të përditshme. Në këtë institut mësimi është me sistemin 3-vjeçar, më pas diplomohesh. Ndjekin studimet e larta, edhe me korrespondencë, me shkëputje, pa shkëputje nga puna. Gjatë saj kohë, në institut janë përgatitur shumë kuadra dhe vazhdojnë të përgatiten kuadra nëpërmjet kurseve të kualifikimit me trenerë të ndryshëm të ekipeve, si edhe ato që nuk kanë kryer shkollën e lartë. Cet institut Vojo Kishi, du nom d'un membre important du parti, n'est vraiment pas luxueux. Il est à l'image de l'Albanie.
Sala e stërvitjes i ngjan një muzeu, pasi gjithçka është e vjetër dhe jep përshtypjen e monumenteve të ruajtura. L'Institut des Sports à Tirana, lui, est déçu. Gjithë ato këto mungesa nuk i pengojnë shqiptarët të stërviten deri në orët e vona. Les salles sont aménagées plus que sobrement. Les engins sont vieux. Për të na kënaqur, nxënësit kryen edhe një seancë performance gjimnastike. Le tir, un sport qui passionne les Albanais. Shqiptarët e kanë me pasion. Se battre pour défendre leur pays depuis des générations, les Albanais ont pris goût. Të mësuar në breza me idenë mbrojtjes së vendit, ky sport është mjaft i preferuar. Këtu, në këtë qendër, qëllohet me pushkë dhe pistolet nga kabina të vogla. Il n'est donc pas étonnant que l'Albanie. Është impresionues fakti që Shqipëria ka Elisabeta Karabodin, këtë vajzë të re të talentuar që është shpallur kampione Europës në pistolet. Qui s'entraîne à raison de 3 heures par jour avec une sportiste që trajnohet 3 orë në ditë. En plus, elle travaille bien sûr la journée. Por si çdo shqiptar tjetër, detyrohet çdo javë të bëjë edhe përgatitje ushtarake. Që edhe neve qemi në shkollë, si ata nga puna që kanë shkëputje. Shkëputje fare nga puna dhe paguen. Edhe neve qemi në shkollë, në është kryer mundësia të ndikim studimet me plan individual. Grâce au sport et à la volonté de ses dirigeants. Pal pasionit për sportin, Shqipëria ka të ngjarë të hapet me botën pikërisht në këtë fushë. Ekipi shqiptar do të jetë në Francë, dhe ndoshta pas disa vitesh, këta fëmijë do të kenë mundësinë të dalin nga vendi për të parë se çka përtej kufive. L'Albanie ou le voyage au pays du silence. Shqipëria ose udhëtimi në vendin e heshtjes. Shprehemi kështu sepse makinat me motor janë diçka e rrallë. Në vend të tyre ka bicikleta ose karroca që të rriqen me gomer ose autobus. Rrugët janë të mbushura me këmbësor për shkak të kësaj situate. Janë vetëm disa qindra vetura për gati 3 milion shqiptar. Por vendi nuk është vetëm i heshtur, ai është edhe totalisht i mbyllur. Që për luftës së dytë botërore në ndretimin e Enver Hoxhës, Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë i ka mbyllur kufit. Asnjë ndihmë, asnjë lloj këmbimi me botën e huaj. Kështu që në Shqipëri gjithçka është shqiptare. Bujqësia është aktiviteti kryesor në vend, ndërsa aktivitetet e kohës së lirë janë të rralla. Ai më kryesor është sporti. Çdo të dielë, 100.000 shqiptar rendin drejt stadiumeve, por më shumë se një aktivitet i kohës së lirë, futbolli është një pasion në këtë vend. Me rastin e kësaj ndeshje janë 8.000 tifoz të fierit të nisur drejt Vlorës. Match à 15h30 on joue dans la Ndeshja luhet në orën 3:30 pas dreke dhe stadiumi nuk është i ndriçuar. Avec la JOCR, Jean-Pierre Soisson, le...
Në ndeshjen e Auxerre-it me flamurtarin, është i pranishëm edhe kryetari i bashkisë dhe njëkohësisht ministër Jean-Pierre Soisseur. Ka ardhur për të mbështetur lojtarët, ndërsa si ministër ka sjellë një mesazh të Michel Roca për të vendosur marrëdhënie më të ngushta me Shqipërinë. Por për momentin marrëdhëniet duken si gjuajtja e topit. Një top që shfaqet rrëshqitës pasi bie shumë shi, diçka që thuhet se është e rrallë për Shqipërinë. Shqiptarët sulmojnë që pas goditjes së parë, çka nuk e huton portierin Bruno Martini dhe shokut e tij. Situata duket më e mirë në minutën e 8 me gjuajtjen e Mazolinit, hapjen e Matizi dhe goditjen e Kovac që prek shkarazi shtyllën. Shqiptarët janë para publikut të tyre dhe sulmojnë. Në minutën e 15 Veliu shqetëson portierin Martini. Ndeshja është pothuajse e mbyllur për shkak të rezultatit 5-0 në Francë, por në minutën e 20 mbyllet përfundimisht me golin e Shifos. Rezultati 1-0 për Auxerre-in. Les joueurs de Fier portent bien leur nom. Lojtarët e ekipit Fierit luajnë mirë, luajnë fort, por ndryshimi mes dy ekipeve është krejt i qartë. Minuta 31, sulmyn, goditje me koke Vajru, e mbështetur nga një tjetër goditje me koke Shifus. Topi kthehet mbrapsht? Jo, arbitri tregon pikën e mesit të fushës. Topi ka hyrë në kuadrat, pra 2-0. Reagimi shqiptarve në minutën e 50 është një gjuajtje diagonale ansore, por që përfundon jashtë. Por janë lojtarët e Auxerre-it që mbyllin ndeshjen. Kokard gjuan me kokë dhe Auxerre-i kualifikohet. Trajneri Liru është i kënaqur me ndeshjen dhe udhtimin. Nuk na qëllon të kemi gjithmonë kundërshtar të tillë. Ne i drueshim reagimit të tyre për shkak të humbjes së ndeshjes së parë. Ata do të përpiqeshin të shpëtonin nderin e tyre me këtë ndeshje, por nuk ja dolën. Çfarë mund të mësojnë lojtarët nga një ekip i tillë? Kemi zbuluar shumë gjëra. Zbuluam njerëz, zbuluam një lloj tjetër futbolli. Nuk është aq i fortë sa yni, por edhe pse këtë radhë na ecë mirë, nuk do të jetë gjithmonë kështu. Ishte sidoqoftë një eksperiencë jashtë kohës, por ne jemi të kënaqur që e bëmë.